ditët e para, kush nga deputetët e opozitës të ka qëndruar më afër? Dhe unë kam patur fatin që në fillimin e fushatës time kem patur kolegë të Partisë Demokratike cilët kanë qenë aty për mua duke më mbështetur dhe le të themi kam patur një pritje të ngrohtë, por edhe një mbështetje të drejtë për drejt nga këta kolegë. Dhe mund të përmend shumë emra në këtë moment, njëri nga ata drejtues të Partisë Demokratike sot, por njëri nga ata ka qenë edhe zoti Gerti Bogdanis, që ka qenë ndoshta një nga modelet më të mira, më të mirë për politikanët e rinj. Patjetër, pasi ti, pra, unë nuk mund të përjashtoj faktin që unë kam patur parajgjykime, jam bërë pjesë e një stereotipi të caktuar që okej, kjo e reja, që ka ardhur në dhe më thënë kjo e reja që u bë deputete, çfarë do bëj kjo, si do të shkoj, kjo i formimi saj, do ndryshoj kjo vajza, vërtet çfarë mund të bëj kjo vajzë e re, por momentin që ti fillon dhe të regon më shumë për veten tënde, të regon punën tënde, seriozitetin tënde, më pas bëhet ajo via letemi që do njerë duket si kur shumë e trash, që bën diferencen bëhet shumë e holle dhe diferenca ngellet vetëm tek individi, pra qasje që ti mund kesh dhe jo ti si person. Por pa tjetër që me politikën vinë gjitha sfidat, bryllat e vegjël, por mund të them që kjo mund të ketë qenë më shumë si ndoshta një kuadër të politikë bërjes më të gjerë edhe me kolegët e mazhorancës se sa diçka që ka ardhur nga kolegët e opozitës.